Me një diferencë të thellë votash edhe Bashkia e Dibrës u vesh me ngjyrat e socialistëve. 13.995 dibranvot besuan kandidatin e PS-s Rahim Spahiu, i cili do drejtoj bashkin të paktën deri në 2023-in, kur do të ketë sërish zgjedhje lokale në të gjithë vendin. Gara mes vetë demokratëve të ndarë në dy kampe edhe në Bashkinë e Dibrës u fitua nga koalicioni Shtëpia e Lirisë. Kandidati premtim Kryemadhi siguroi 4.478 vota, duke lënë kështu në vend të tretë Partinë Demokratike, të përfaqësuar në këtë garë nga Luan Haka me një diferencë shumë të vogël votash. Nga procesi i numërimit, 544 vota rezultuan të pavlefshme, ndërsa një kuti votimi është thyer dhe fletët brenda saj janë ende të paprocesuara, por që nuk bëjnë diferencën në rezultat. Procesi zgjedhor në Dibër nuk u mbyll pa akuza politike nga ana e të djathtëve. Premtim Kryemadhi pretendon se humbja e shtëpisë Lirisë vjen për shkak të shantazhit që sipas tij Partia Socialiste ka bërë. Por fal këtyre formave që Partia Socialiste diti përdor në vite tashmë në zgjedhje, ne jemi në këtë situatë. Kur nuk ka fituar Partia Socialiste me këtë diferencë? Dhe unë çuditëm se si është kjo. Por është ky presion, ky shantazh që bëhet ndaj punonjësve, mendimi ekonomik e me gjithë tjerat. Për këto akuza, socialistët nuk shprehen gjë tjetër vetë se keqardhje. Unë ndjej keqardhje për këto deklarata. Qytetarët e Dibrës sfiduan dhe modin e keq dhe ushtruan të drejtën e votës. Votat dhe vullneti i qytetarëve të Dibrës është në kuti, numërimi është transparent. Dibra ishte një nga 6 bashkitë që të dielën zhvilloi zgjedhjet e pjesëshme lokale, pasi në vitin 2021 kryebashkiaku i dal nga votimet e 2019-s Dionisi Meraj dha dorëheqjen. Shkaku bë përfshirja i Merajt në garën për deputet të qarkut Dibër më 25 prill, ku ish kryebashkiaku, nuk arriti të siguroj një ulse në kuvend.